Kemi mbledhur dhe kemi vendosur pikërisht theksin edhe vëmendjen tek familja, ajo që është gjëja më e shtrenjtë, sidomos kohërat e fundit e kemi kuptuar këtë. Dhe jo rastësisht unë ju zgjodha ju të dyjave, të ishit pjesë e kësaj mbrëmje speciale të datës së parë apo të mbrëmjes së parë të 2021-shit në Nebi, të dyja artiste, kështu që unë dua fillimisht të bëj një pyetësor të shkurtër që ka të bëjë pikërisht në me marrëdhëniet nën dhe bi. Aq më tepër dy artiste, edhe për të njohur pak më tepër shkurtën dhe gresën. Jemi gati? Gati. Gati? Okej. Okay. Nëna, çfarë nuk i ke toleruar asnjëherë vajzës tënde gresës? Tash ti kjo pyetje më bën mua keq, sepse ke qenë tolerante, ke qenë e rrept, pak e rrept nga rrethanat cilat po i jetojmë. Mirë po, ju dini që nonat duan më të mirën për vajzën e vet, kurse mosha i ka të kërkesa që nuk i mirë mendon, po mendoj. Atëre po pyes gresën. Atëre po pyes gresën. Çfarë nuk ta ka toleruar dhe çfarë nuk të ka lejuar kurrë që të bësh shkurta? Unë jam fëmiu i dytë, domethënë vajza e parë, dhe kuptohet se me mua ka qenë pak më rrep, po mandej te vajza tjera ka shku pak të ujë. E ka lëshuar pak dorën. Po mbi gjithatë e kuptoj gjithmonë, sepse duke qenë edhe artiste dhe gjithmonë në syrin e medjave të publikut, kuptohet që është dashtë me qenë pak ma kujdesme, po gjithë shka në suazat të normalet, duke e dashtë ma të mirën për mu. E kuptova, mirë, unë do të pyesja në vijim, gresa me qëfar nuk bia asnjëherë dakord me nënën tënde? Apo ma edhe sot? Nuk ka diçka. Nështë apse e me shumicën e kohës bashkë, ta shkam fillu edhe unë me mendu si mami. Që që tani bini dakord për gjitha. Bini dakord të hajse për gjitha, po. Ti e bërë si mami jatë. Po. Mirë, shkurte, qëfar nuk ja ke të reguar kur gresës? Dhe në basë është momentit ja thua shtani. Ato që që kam të regu diktash, zëtë ja të regu e si. Ke sekrete? Dhe me dhe në ke gjëra që nuk ja ke të reguar kur? Jo. Po, nuk e di, gati se i kom thënë gjitha me gresën, sepse edhe jemi edhe bashkëpuntore tash, sepse vazhdojmë me këndu bashkë gjitha ndej në përbot. Mirë po, nuk e di, qarë nuk i kom thënë gresën. Gresa, ke marrë vesh në një gjë që ajo nuk ta ka thënë, mund të ketë që një moment i vështirë, që ajo nuk të ka thënë kur, për sigur, momentet e vështira, momentet e vështira, njerëzit e dashtën nuk ka thënë. Nuk e thënë, nuk ja themi. Unë për vete, jo, sigurisht edhe të tjerë. Gresa, ti qëfar nuk e ka thënë kur, shkurtes, deri tani? Uroj të mos ketë pas momentet vështira. Jo, me të vërtet, interesante, po vërtet s'kemi sekrete. Gjithmonë bashkë, që gjithë kohës, s'po më kujtohet diçka që... Nëna e mbron gjithmonë vajzën kur ka gabim. Në raport me bashkëshortin, në familje, në raport me djemët, fëmijët djemë, është këshu edhe me ty? Nuk e di, një farë gjykimi ashtu, si gjithmonë duket që vajza ka të drejtë. Ka të drejtë. Dhe është gabim, mirë po të gjykimi i nënave kështu ndodhë. Sepse... Se dipë se duken ma ta për ta, ma të arsyshme për shdo gjo, pra ndaj lindë kjo që të tjiret kanë faj, kjo nuk ka. Ajo s'ka faj asë njëherë. Mirë, Gresa, pyetja është për ty. Kur bëj një debat për indrit, anën e kujtë mban ti? Varësisht temës, edhe kush ka drejt, po pënësht ta pak ma shumë babit. Bashk më shumë babit. Po se gocat janë të babit, gocat janë të babit. Do me thënë, nënat mendojnë që vajzat në përgjithësi fëmijët e tyre, po vajzat nuk kanë asnjëherë gabim, tërko që vajzat janë gjithmonë të babit. Të vjen keq? Se është mami pak ma kritike. Babi është më tolerant. Po, edhe unë gjithmonë jam ai anën babit. Jeni shpeshën për koncerta? Dhe mund të ndodhi në për koncerte, besoj Orgesa bie dakord me mua, është një përshtypje nga larg, po erdhi çunat e simpatiko band që ashtu në koncerte sipër, në njerëz pafund mund të ketë njerëz që ju vënë në pozita jo të përshtatshme. Do të thonë mund t'ju vendosin në siklet, mund të thonë diçka që nuk ju pëlqen etj etj. Kush vendoset më shumë në siklet nga ju të dyja për njëra tjetrën? Nuk e di, Gresa është më e përgatitur, edhe pse më e re, mund duket në shtat apo Gresa. E unë ma shumë kam përjetimet e tila, sepse
nga që kam mbi 20 vite në karrierë, sikur njerëzit më shumë janë afru me mua. Prej larg, pampa në shtasi herë. Janë atashuar fort me emrin. Po, edhe vinë edhe ka i herë më të regojnë në të gjonat të dhemshme, para se me dalë në skenë, të cilat mu më bëjnë për shtypje dhe ma lunë pak emocionin kështu, edhe në ndodhin edhe kësi gjonash. Të ndodhë në njerëzit po, i kusht nga të mon gresën? Ajo është punë e vogël. Ajo nuk është problem. Si ja bëri Gresa në situata të tilla? Se kur je vetëm, okay, menaxhon, po kur je me mamin? Jo, unë muj me thonë që kom pas fatin që kom kënu me mamin, sepse kjo pastaj e ka një publik dhe ka fansat shumë edhe të edukum. Kështu që janë shumë familjar. Okay. Sidomos tash që e din që unë jam edhe martuar, nuk më ngacmojnë. Në shta nëjë fjallë, kështu si për çdo vajzë po, tre. Po që bëjmë si kur se dëgjojnë. Po, po, jo diçka e madhe, kështu që nga bezdis. Qiko, Gresa, unë e di që ti ja vajzë me shumë talenta. Në vendem përveç muzikës edhe përveç faktit që shumica të njojnë, unë di që ti ke talent për t'imituar. Është e vërtet? Është vërtet, po këtë e bëj vetëm familje, jo jashtë. Po pse për shembull, shkurtin kur është me nerva, ose kur është për para koncertit, ti nuk do të ndash me në? Jo, për kundrazi, kur është me nerva, është shumë e qetë kjo. Është kur ka emocion, kështu para një koncerte, nuk do nas me folë. Po mirë, kur është shumë e lumtur atëra. Dhe me thënë, dua ta shosh kurte në sytë tu me mënyrën si ti e imiton. Kur është e lumtur, valzon. Valzon shumicën e kohës, kështu që nuk kam diçka që kisha nda këtu. I imiton Gresa, kë imiton zakonisht në shtëpi? Gresa është me talent dhe për një men, është imitatore shumë e mirë, por gjithmonë me rezerva dhe unë kur e shoh, kështu se jo para tjerëve, sepse edhe nështë edhe prej, kështu. E kuptoj.